Në vend kalimin kufitar të kapshticës, vazhdon lëvizja e shtuar e njerëzve dhe mjeteve me rast në festave të fund vitit. Gjatë kësaj jave që u mbyll mbi 50.000 udhëtar kanë qarkulluar në hyrje dhe në dalje nga kjo dogan, pjesa më e madhe e tyre migrantë ardhur për festën e Krishtlindjes dhe vitin e ri. Policia njoftoi se për datën 28 dhjetor në Kapshticë kanë hyrë 5.394 shtetas dhe kanë dalë 2.951 drejt Greqisë po shtetas. Burimi zyrtar shtoi se aktualisht po punohet me 6 sportele, të cilët alternohen në varësi të ngarkesës së fluksit. Bashkëpunimi midis policisë kufitare shqiptare dhe palës greke ka sjellë këtë fund vit një lehtësim të lëvizjeve në doganë e Kapshticës, pa pritje dhe radh në sportelet e saj. Thuhet se marrëveshja është arritur që edhe në kthim të emigrantëve pas festave, pala greke punoi me shërbime të përforcuara, por kjo pritet të shikohet kur fluksi i lëvizjeve të marrë drejtimin për nga shteti fqinjë.